Bien lejet për ndërtime të reja në vend. Si pas të dhënave të Instat, në 3 mujorin e 2-2024, janë miratuar gjësej 354 leje ndërtimi për ndërtesa, nga 509 leje të miratuara në 3 mujorin e 2 të vitit 2023, duke shënuar kështu një ulje me 30.5%. Ndërkohë, vlera e përafërt e lejeve të ndërtimit e miratuara për ndërtesa dhe punime inxhinierike rezulton se është 33.7 miliard lek. Vlen të theksohet se, si pas kategorive, numri më i madh i lejeve të aprovuara është për banesa, me një ose dy kate. Në bazë të qyteteve, Tirana ka numrin më të lartë të lejeve që janë aprovuar, ndjekur nga Durrësi, Elbasani dhe Korça. Ndërkohë, Dibra rezulton qarku i cili nuk ka kërkuar asnjë leje për ndërtime të reja gjatë 3 muajve të fundit, dhe Kuksi ka marrë vetëm një leje për të ndërtuar gjatë periudhës prill-qershor.